Dashur shikues, ja ku takohemi sot në emisionin Këndi i Diskutimit. Sot do të flasim për magjinë dhe egzorcizmin, apo ndryshe që shnihet edhe si rukje, për trajtimin e personëve të cilët janë të prekur nga magjia, kush ka të drejtë të merret me këtë punë dhe a shërohet realisht magjia me Kur'an. Për shumë çështjet e tjera do të flasim sot me Hoxhën Muhammed Dërmaku. Mirë se vini, Hoxhë. Mirë se vini. Çka është magjia, fillimisht, Hoxhë, që ta kuptojmë si nocion fillimisht? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahu, salatu wassalamu ala rasulillahu, ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fjala magji ose sihr, që është e përdorur në Kur'an, është përmend, në esencën e kuptimit të saj është diçka që del në pa si e bukur, si e mirë, si mahnitse, por që nuk i shihet trupi apo skeleti. Në fakt mund të ishte term adapt fjala magji për fjalën sihr në kuptimin që diçka ti marr syt, që themi ose duket shumë e mirë ose shumë e bukur, por që nuk i vrehet prej ardha nga ësht. Dhe kjo është nga aspekti gjuhësor, e që në aspektin kuptimor magjia është punë e ndyrë e djallit, e shejtanit të mallkuar, që bëhet me qëllim që njerëzit ti lajthit fillimisht nga besimi, po pastaj edhe që shkakton dëmet të tjera që kanë të bëjnë me jetën e tyre, me shëndetin e tyre, me familjen e të tjera, që thjesht ata të mos kenë shumë kohë të merren me punët parësore, fillimisht me atë për çfarë janë krijuar, për ibadetin, për ta njohë Zotin, pastaj edhe për detyrat tjera në shtëpi, por që ata më shumë të merren me vetveten, më shumë të kenë hallë me vetvete, pra edhe më shumë të kenë konflikte respektivisht ndër familjarët, ku në tekst të veçantë pra rrezikohen raportet bashkëshortore, po pastaj edhe raportet e tjera në familje, pra prind fëmijë, fëmijë prind, vëllezër ndërmjet vete. Pastaj kjo shkon edhe në fushën e biznesit, në fushën e kompanive të ndryshme, ku aksionerët mund të mos pajtohen për gjëra që nuk janë shumë parimorë, por që ata thjesht nuk pajtohen edhe të ngjashme. Po, pra magjia është diçka e vërtetë, është reale, nuk ka dilema për ta. Në fushën islamike kjo çështje është diskutuar që në kohët e para, që në kohët e hershme, dhe dietarët islam kanë kufizimet e tyre për këtë. Ajo që është e njohur në mesin e dietarëve islam dhe që është më shumë e pranuar nga të shumica absolute, sidomos e dietarëve të ehli sunetit, është se magjia është realitet, është diçka që ndodh, është diçka që mund të ndodh. Për këtë kanë folur edhe sahabët të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndonse ju në mos ndoshta shumë të madhe të kemi thënë deklarime të tyre, por çështë vërteta kanë folur. Faktikisht konsiderohet se diçka pra, reale. Pra konsiderohet reale, ka nga dietarët islam edhe brenda ehli sunetit që e kundërshtojnë, duhet të jemi real në këtë, që thonë se mund të jenë parafytyrime të njerëzve, mund të jenë sëmundje psikike që sot quhen, e që njerëzit mendojnë se ka të bëjë diçka me magjinë, por realiteti është se magjia ekziston dhe mund të themi se njerëzit në këtë drejtim pra më shumë janë të bindur nga faktet reale që i shohin në forma të ndryshme, sidomos sot në kohën e mundësisë së qasjes vizuale edhe në vende dhe shtete të ndryshme, pra përmet video ngjizime që njerëzit i bëjnë nga të sëmurë, nga programet që i kanë të drejtë për drejtë dhe jo të drejtë për drejtë, por që përcillen në mënyra të ndryshme dhe sot pra nuk është shumë filozofiën të kuptohet që magjia është realitet. Po, a ka lloje të magjisë? Përmendet zakonisht magjia e bardhë e zezë kështu me radhë? Fillimisht po, disa magjistar këtë ndarje kanë dëshirë që ta bëjnë që ka magji edhe të bardhë. Po në fakt nuk është ashtu. Lloje të magjisë ka, por është fjala magjia si e tillë është e zezë. Pra dikush dëshiron ta thotë këtë dhe po e shpjegoj çfarë duan të thonë këta magjistarët. Magji e bardh i thon magjisë që nëse un ndikoj me të njëjtën metodë, sikur në aspektin negativ, por në këtë rast në aspektin pozitiv, që
ti të dashurohesh në një grua të caktuar që atë më pas ta martosh dhe ta kesh bashkëshorte, e që ndoshta nuk lidhet shumë oferta jote për të apo nuk ka përshtatshmëri dhe këtu bëhet ajo magjia e bardhë që ata largësin ose ftohjen që e kanë ndërmjet veti ta bëjnë të kundërt, të afrohen njëri me tjetrin më shumë dhe pastaj edhe të ofertojnë për martesën. Një shembull që e mora, pra sa i thon magjia e bardhë, ndërkaq magjia e zezë është e kundërta që ata që në original duhun kanë dashuri dhe kanë respekt, ata të prishin ndërmjet veti, të prishin raportet për hiç gjë, të mos kenë jetë të lumtur e tjera. Pra nuk ka kësë ndarjesh? Jo, magjia në fillimisht duhet të dihet se gjithkush që merret me magji, kush merret me magji? Merren në start mund të themi me përgjithësi të plot janë mosbesimtarët. Edhe nëse emri i tij mund të jetë Muhammed apo Hasan apo Ebu Bekr. Pra thjesht është diçka që kuptohet konsensuale në mesin e dietarëve islam, ata që pra veç vërtetojnë se magjia ka realitet, se personat e tillë bëjnë kufër. Pak ka prej atyre që e thonë se është mëkat i madh. Është shumë mëkat i madh, por që nuk qënë në kufër. Njerëzit e tillë pra bëjnë një bashkëpunim me djallin, me metodat të ndryshme, që nëse keni nevoj mund t'i sharojmë ato, se si zakon shumë përshkruhen në për literaturë që ndodhin. Një përshkrim shpejt, po? Po, dhe ato pastaj bëhen për me një bashkëpunim pra me botën e padukshme të gjendve, e që nga gjendet vjen djalli, nuk duhet të thënë se gjendet janë krijes e poshtë, krijes e keqe, absolutisht. Ata janë krijes për cilët ka zbrit Kurani, ata kanë profet Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, sigur edhe njerëzit. Prej tyre ka shumë besimtar të devotshëm, prej tyre ka shumë bamirës, prej tyre ka. Por që për ne bota tyre nuk është e qasshme, nuk mund të shohim, të komunikojmë me ta e të tjera. Ndërkaq bota e djallëzuar prej gjendve, banë shejtan, pra quhen, kur e thejmë djallës se shejtani, është nga ta. Mirë për shejtani është nësion më i gjërë se mund të jetë nga njerëzit. Pra ne kemi të drejt një njeri i cili devjen nga rruga e drejtë e vërtetë reale dhe bën veprimet djallëzuara, pra mund të jetë prej shejtanve edhaj. Pra fjala shejtan si kur duket që në të dy rrezet të kapë pra edhe njerëz edhe gjendë. Ndonëse më shumë janë gjendit. Në këtë rast pra bashkëpunimi me ta në emër të së mirës, pra për të thënë se ka magjit bardhë, është fillimisht vetë bashkëpunimi vepër delikt fetar i cili është i papranueshëm, është mëkat. Dhe si i tillë pra nuk mund të tolerohet që të thuhet se jo, unë po e përdor këtë për qëllime të mira. Kjo i bie sikur në ditët e sotme që ndërkombëtarisht është e ndaluar droga me shumicë të llojeve të që i ka, dhe dikush të thotë se unë kam qëllime pozitive pse unë e mbjelli dhe pse unë e kultivoj ose pse unë tregtoj me të. Val, a ka dikush qëllim të mirë? Mund të ketë dikush qëllim të mirë, ndoshta. Në esencë, por ka përdor një mjet të keq. E mjeti zakon shumë në konceptin islam, nuk mund të konsiderohet i mirë, vetëm se është i mirë nësër shërben në një qëllim të keq. Po, pra, i keni përshkruar se në përmbajtje si janë njerëzit cilët miren me këto veprimet liga, po këta njerëz, si persona, si individ, a mund t'i kuptojmë, a mund t'i njohim që janë prej personave të ligë që miren me siher, apo edhe ata mund të bëhen të silen mirë me njerëzit, të mos i kuptojmë se kush janë ata? Kjo është një temë shumë delikate të sharohet. Ata mund të dihen, mund të kuptohen, sepse kur thuhet se shëriati e dënon një vepër të tillë, madje ka prej mendime të dietare që nëse kuptohet se dikush, pra me argument dihet, se bën veprimin e sihrit, dënimi i tij mund të jetë dënim e vdekje, në kuptim se është vepër vërtet e rëndë. Atëherë, si ka mundësi që të ketë dënim e vdekje e të mos kemë mundësi ta identifikojmë se ai është magjistar, pra i bie se ka mundësi që ai të identifikohet. Prej metodave që identifikohet magjistari si i tillë është fillimisht
vetë deklarimi i ti. Kur thëmë vetë deklarimi, unë jam i vetëdijshëm se dikush kur bën një vepër të ndytë, nuk është se merë primatin për tregu se unë për bëjë këtë. E aqë më tepër të fundit që do të deklaroshin për veprën e tyre, do t'jenë magjistarët. Pra, më parë kriminelli do të thëtë se unë kam vra, më parë hajna do të thonë se unë jam hajnë, jam hajdut, se sa magjistarët të thëtë se unë jam magjistarë. Mirë po, ka situata kura i balafaqohet dhe vje në ngushticë. Sepse magjistari nuk është thjesht që ka bërë një profesion të mirë, që ka bërë një marveshje të mirë, e cila do tjetë marveshje dhe në vdekje dhe që të ketë humanitet në atë marveshje, pra marveshja medialin është se aj është konsumus edhe i vetë vetës të quaj, ose edhe i bashkëpunëtorët vetë. Pra këta persona që futen në magji, shumë të rallë janë që e zjedhin magjin si rrugë. Pra shejtanët dominojnë tek ata, dhe dal nga dal duke ja hjeshu, duke ja zbukuru, duke i detyru, duke i kërcnu, që shumë pra edhe këto të fundit përdoren, i fusin në bashkëpunim dhe që ti bërë këtë vepër, ti përdor këtë... Si ndodhë kjo? Si ndodhë kjo komunikim, kjo kërcnim, kjo detyrim? A mund të kuptojmë ne? Po, mund të kuptojmë. Mund të kuptojmë si disa është e shëndeshme në ndoshta dhe të detajohet shumë, të sharohet, por... Fillimisht të bujar të kuptojmë dhe thuaj bindë shumë me plot zemër, elhamdulillah që jemi musliman. Asgjë në këtë fe nuk është tepër. Ashtu sigur në trupin e njeriut nuk kem në organizmin e ti të mërëndshëm të themi se janë tepër kaq metra zorë se bënë edhe më shkur të jenë. Zoti gjithë shka që ka kriju në njeriun ka bërë njërën më perfekte të mundshme, por a jo vetëm në njerën, gjithçka në gjithësi. Kur nuk kërkohet prej neve që të bëjmë një adhurim, një ibadet, një lutje që ta bëjmë, e që ajo të mos ketë qëllimin e vetë dhe të mos jetë e nevojshme për jetën tonë. Pra, thjesht, njeri u besimtar, gjithmonë duhet ta ketë një gjë parasysh, që është në armiqësi me shejtanin, me djallin. Dhe kjo armiqësi është e përbetuar. Allahu në Kur'an shumë ka folur për këtë. Pa. Njerëzit kur e dëgjojnë, kur e bëjnë një hatme të Kur'anit, edhe nëse nuk e dinë gjuhën arabe, ta kuptojnë, nga aspekti gjuhësor, fonetik, e kuptojnë se fjala shejtan po përmendet shpesh në Kur'an. E kuptojnë se aty ka mësime të shumta në këtë luftë. Inna shejtana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Allahu thot, pa dyshim, shejtani për ju është armik, e edhe ju trajtojeni atë si armik. Njerëzit mundohen ndë njëherë që me armikun të përdorin metodën e miqësisë. Nëse me armikun përdor metodën e miqësisë, do të detyrohesh që ta përfillësh atë deri në pikën e fundit. Nuk jem qarë pak pa përmend ndë një shemë nga jeta përdishme që bjedhë nga politika. Ka qenë shumë e lehtë që me Slobodan Miloševićin, kryetarin e atëhershëm të Jugoslavisë, pastaj edhe të Serbisë, ne si Kosovar, ti nështroheshim urdhrave të ti, ti pranonin masat e dhunshme në përshkollat tona, sistemin e tjera dhe as nuk do të kishte luftas asgjë tjetër. Mirë po, do të ishmi disa Serbë në të ardhmen e largët, apo? Këtë mësmiri e ka kuptu populli jonë dhe e ka ditë se ne nuk ishim të barabartë, nuk ishim të fuqishëm, as ekonomikisht, as politikisht, as nuk ishim ndo një misi të madhë, ndërkomto, as nuk ishim një popull i madhë, i fuqishëm, por e mendonin se e drejta është nga ana jonë dhe ne duhet të rezistojmë. Se ai që është armik, duhet të trajtojmë si armik. Pra pse nga disa shqiptarë të devotshëm, shihej me penges martesa me një sërbe. Ose si që quenim filani është martu me shkin. Pse kjo ishte e përbuzur? Nga vetë fakti se do të ketë fëmijët përbashkë që si do që tjetë sërben do të ketë nën dikush nga shqiptarët. Dhe do të ketë pastaj një shkrije të kësaj armiqësie dhe ajo nesë nuk do të përfundojnë ndryshe për pos me asimilim, sidomos kur armiku është më i fuqishëm. Në këtë rast,
nëse ne shejtanin e kuptojmë se ai ka shprehur një armiqësi ndaj njeriut dhe ai ka dhënë detyrë vetes që ta devijoj secilin prej tyre që mundet, ta kuptojmë edhe ne qartë e thjesht se kjo është misioni i tij dhe kjo është qëllimi i tij. Në momentin kur ne bëjmë vepra të ndaluara, gjunahe, harame, në momentin kur ne nuk bëjmë farze, detyra të obliguara, dije se ne jem duke bërë rrugtimin ton për të qenë më të djallëzuar. Në përgjithësi, këtë e them. Pra, shejtani do të ketë dominim. Pa dyshim, pra, mashtrimet, kurthat e shejtanit janë të dobta, por me ndodhë që njeri ju më bëjmë më i dobet, me vepra. Pra, lidhjen me Zotin e ka shumë më të dobet. Shumë jo stabile. Ai do të jetë prej e kësaj mësymje të shejtanit që është i pamëshirshëm këtë drejtim dhe do të mundohet që ta bëj këtë mik. Çka i bie kjo? Njeri kur fillon të bëj vepra të tilla, të shumta, të këqija, me djallin është më i afërt. Një ditë prej ditëve, pra kur i duhet bashkëpunimi, shejtani e teston. E teston besnikrinë. Në fakt kur e themi e teston, përveç që dëshiron ta testoj, ai edhe synon pastaj ta lidh atë në këtë çështje, pra e detyron që të bëjë ndonjë vepër të rënd fetare, në kuptimin që ne i themi të bëjë kufër, edhe pastaj ta bëjë bashkëpunëtor. Që kur e bën këtë, qëllimi i shejtanit është që ti definitivisht t'ia kaput lidhjen me Zotin, dhe si të tillë pastaj të mundohet ta dominoj. Kur e dominon, fillimisht i thot e ja se tek ne janë këto parajsa, tek ne është kjo jetë, është kjo komoditet, premtime prej më të mirë dhe i duket se ajo jetë është shumë e favorshme. Dhe realisht kjo është një prej formave se si njerëzit fillojnë të hynë në këtë botë, pra në botën. Fillojnë të hynë në botën e magjisë. Çka tjetër i shtyn ta njerëzit që të merren me pastaj kur hynë në botën e magjisë, ajo është që duhet të ushqehet. Nuk është një botë, nuk është një zanat, nuk është, ta themi, një certifikim që ti e merë dhe mund të ambash në kërniz për zbukurimate, por ti e i obliguar pra që të punosh në atë drejtim. Dhe për të punu në atë drejtim dhe thuhet, pa tjetër kjo në realitet del se magjistarët janë të obliguar që të fillojnë nga familjet e tyre, nga më të afërmit e tyre. Pra nëse një grua është magjistare, nuk është e përjashtuar mundësia që ajo fillimisht të bëjë magjinë ndaj fëmijëve të saj. E që imagjinoje, pra lidhja më e fuqishme njerëzore është nëna ndaj e vladëve të vetë, që do të thotë... Pra, kur ajo përballon ta... E përballon këtë se... Ta prisht fëmijën e saj, atëherë ka... E prish fëmijën, është një gjallë... E ka të letë që të tjerë të bëjë. Dhe shejtani prap këtu ja bon atë testin, që ajo ta bëjë një veprim të tillë, dhe ato nuk mund të durohen. Magjistarët nuk mund të durohen që të mos bëjnë magji. E pastaj i bëjnë nga dëshira, i bëjnë pastaj me porosi, i bëjnë disa që thonë se unë e shëroj magjinë me magji, ose e bëjnë magjinë e bardhë që t'ja mbulej. Kjo i bie si kur kjo që ne sot e quajmë korupcion. Për t'a largu ty një vepër, t'a zëmë në gjukatë, e cila ty mund të rëndoj shumë dhe mund t'japë 10 vjetë në burg, pra unë bëjt diçka në favor të ndin, që ti pastaj të ndikosh tek prokurori dhe gjukaci, e që të zbutët lënda dhe ti të marrësh dënim më të lehtë. Në atë rast, pra, ata mundohen që t'ja zbusin së mundjen këtë drejtim për shfar një pacient ankohet, dhe i thotë se më dhim të koka, por ku shkohet të filani prej magjistarve, fatkesisht shumë për tyre deri vonë janë quajtur hoxhallar, pastaj më shëru koka dhe jam mirë. I duket se e ka pas shërimin mirë, po ka prek dikun tjetër. Pra ajo magjia është shëru me kusht që ati ti ndodhë një diçka ma e keqe, ose është bënë një magji e re që është edhe ma rëndë. Për shambull, të mos ketë fëmi, të mos martohet kur, e kjo tash shkonë dhe e lavdronë edhe pas 20 vite atë hoqën që e ka shëru prej dhimbjes e kokës, ndërka që nuk është në gjendje të mendoj pse i bëri 20 vite pa u martuar.
se nuk e din se kjo i ka ndodhur, për shembull. Një shemb. Mashtrim. Mashtrim pra. Dhe hoxh zakonisht përmenden inati, hasedi, zilia, lakmia, kështu me radhë shty njerëz që ti kundërvyen me magji tjetrit. Çka në fakt është hasedi apo mësyshja, në pjesë e magjisë apo është diçka që ndodh prej kësaj fushë, por nuk mund të themi se hasedi është vetë magjia. Pra nuk e keqja nga kjo nga ky prizëm, pra që i vjen njeriut, nuk është pa tjetër vetëm delegimi i një ushtrije prej gjendve nga ana magjistale që t'i bëj keq një njeri, po mund të jetë edhe rezatimi ta quajmë i shpirtave të ligë që i themi, e që një shpirt i ligë, kur dopsohet, kur e humbë fisnikrin e vetë, a i shpirt pastaj, kur sheh diçka të mirë, nuk di ta sheh me synin e joshjes për së mirë dhe të gëzohet për të mirën që i ka parë dikuj. Pra, thjesht e krijon një farë xhelozie. Në gjuhën popullore i thojmë syshi ose syri ose msyshi. Pra, këto terme që i bjen pra se dikush me sy ka ndiku dhe jo detyrimisht kjo është magji. Jo, nuk është magji. Pra, ky person që merr msysh nuk është magjistar, por ka defekte. Ka defekte në shpirtin e tij dhe njerëzit këto defekte mund të mos i hetojnë, por për këtë arsye ka lutje. Kur shohim diçka që është magjepse, kur është diçka e bukur, ti themi masha Allah, la quwwata illa billah, të themi bismillah e kështu me radhë. Pra syri është hak, çu shkan thon dietar, është e vërtetë, është realitet. Dëgjojmë njerëzit që për çdo ndryshim jo të mirë, për çdo ndjenjë jo të mirë, fillojnë edhe të dyshojnë në vetveten, mos kanë sihr apo magji. A është çdo herë kështu? A duhet të mendojnë kështu njerëzit? Këtu pastaj kur kuptohet ky realitet, fillimisht është mirë të dimë, nëse magji ka më shumë se sa që identifikohet. Më shumë se ç'e din njerëzit. Me pati thënë një herë një reumatolog, popujt Ballkanas mbi 80% janë të smur nga reuma. Për shkak të ndryshimit të klimës. Kushteve atmosferike, pra që në vendin tonë deri me 60-70 gradë mund të ketë dallim. Mund të shkojnë në minus 20 e më tepër dimri dhe në plus 20 të arrijë verës. Dhe kemi diskrepancë pra tek minusi dhe plusi. Ne kemi vende që janë më të nxehta, por minusi nuk e kanë. Pra ndryshimi i tyre, temperatura është me lehtë. Pra, duhet të them se shumë njerëz e kanë reumën dhe nuk e dinë se e kanë. I kanë disa dhimbje, disa, por nuk, ndoshta nuk e vizitojnë mjekun. Dhe tek magjia. Ka më shumë njerëz që mund të jenë të prekur nga diçka që është qoftë magji, qoftë e dyta mund të jetë dashuria që e bëjnë krijesat e gjendëve dhe njerëzve ndërmjet vete, në kuptimin e padashës njerëzit nuk e dinë këtë, nuk e kuptojnë, por kjo një ndodhë, dhe treta mund tjetë hasedi, pra, ose mësyshi, në cilën do prej këtyre varianteve, qoftë magjia, pra qoftë edhe kjo që bëhet dashuria, por dhe thuhet edhe hakmarja gjendëve mund tjetë. Se nga njëherë ne mund t'i shkaktojmë dëme gjendëve. Qysh i shkaktojmë dëme? I shkaktojmë dëme sepse ne nuk dim për ta, nuk dim vendodhjet e tyre, nuk dim se cilat janë ushqimet e tyre e të tjera dhe rrjedhimisht të gjitha këto i gjejmë në fejnë islame. Kur i dërguari sallallahu alaihi wasallam për shembull na ka treguar kur shrehni ndonjë kockë, atëherë kjo është ushqim i vëllezërve, ka thënë tan, prej gjendëve. Pra, nuk është fjallë se të këqit e hanë të zonë mishin e mbetur aty ose të nxajshme, por bota gjendë. Dhe ne mos ta shkelmojmë atë. Kur e largojmë, ta largojmë me respekt e tjera. Shembull konkret, ose kur hudhim ujtë të nxetë, mund të dëmtojmë tika. Ne nuk e dim dhe mund të abim, mund të jetë hakmarë për njështë. Si do që tjetë, cilat do që nga këto ndodhë, ka realitetin vetë. Por, a ka glorifikim? A ka stërmalim nga njëherë? A ka njerëzit që problemet halët e tyre jam pështesin magjisë, apo mësyshit, apo të tjera gjëra, edhe kjo është shumë e përhapur. Pa. Që do të thotë, nuk më shkon biznesi me pa të thënë njëri njëherë, qëfar problemi ke, kam një shqetori, kam pas punë të mirë, e kështu,
Mirë po si duket ka ra shqitja e, nuk me vizitojnë njerëzit, hezitojnë të hynë në dyqanin tim e kështu më radhë. E kur e vizitova pashë se në dyqanin ti e kishte mbuluar pluhri çdo artikull. Njerëzit e duan të bukurën. Jo pa hiri, jo pa qëllim, njerëzit zbukurojnë lokalin e tyre, bëjnë ndryqim më të theksuar e tjera e tjera, e bëjnë renditjen e artikujve. Jo pa tjetër që paketimi i mirë i një artikulli e bën më të shishëm përmbajtjen ose produktin që ne e blejmë. Mirë po, ti e vetë dëshmitar, artikullin ti që e blejnë, me pas një paketim transparent, pra pa kur farë lule, pa kur farë zbukurimi, pa kur farë, sigurisht që ti nguron, shkon e blen atë se ndoshta ngjyra e kuqe pak më tepër të bën të shkosh ta marrë çipsin që në fund fare, në fund fare ti çipsin ke me hunger, e jo letrën e tij. Mirë po që atë çipsin me fut me një kese transparente, nuk e dati. Pra duhet të kërkuar shkaktar dikun tjetër dhe është dohet të dyshohet për një gjithë tim. Në atë rast i porositë më atë që ti përmisoj kushtet në lokal dhe ndryshoj gjendjen. Po, dhe hoqë para se dalim në pjesën e dytë ku do të flasim për trajtimin e kësaj smundje, çka thot Zoti për ata që shkojnë tek magjistarët, që, apo që bashkunojnë me ta? Bashpunimi... Por edhe për vetë magjistarët. Po, magjistarët thashë, ata fillimisht bëjnë kufër. Allahu thëtë, wa ma kafara Sulejmanu, walakin në shajatine kafaru ju allimun në nësë sihrë. Thëtë, në rastin e dy melekve që Harut dhe Marut në Babilonin e vjetër, ishte kjo situatë, përshkruan, Allahu Gjellë Gjellalu hu thëtë, nuk bëri kufër Sulejmani, nuk mohoj Sulejmani, por shejtanët bën kufër sepse njerëzve u mësuan magjinë. Pra veprimi i mësimit të magjisë dhe i veprimit të magjisë pra është kufër sipas këtij ajeti të Kuranit, pra që dieta. Pabesim është dalje prej besimit. Kurse bashkëpunimi me ta, siç e ka thënë i dërguari sallallahu alaihi wasallam, hadithet janë të shumta, men jaa ose men ata arrafan au kahinan فَصَدَّقَهُ بِمَا يَقُولُ فَقَدْ كَفَرَ بِمَا أُنْزِلَ عَلَى مُحَمَّدٍ sallallahu alaihi wasallam. Kush shkon te ndonjë falltar ose shkon te ndonjë person që merret me gjëra të tilla e i beson atij se çfarë thot ai e ka mohuar atë që i është zbritur Muhamedit, pra ka mohuar Kur'anin që i bie ka bërë kufër. Në një transmetim tjetër thot nuk do t'i pranohet, do t'i pezullohet namazi për 40 ditë atij që shkon për ta pyetur magjistarin edhe nëse nuk i beson. Pra, nëse i bashkojmë këto hadithe i del se nëse ne vetëm lexojmë horoskopin, rrezikojmë namazin ton, sepse edhe çështja e horoskopit, gjithçka që dikush pretendon se un e di të ardhmen, e ai nuk ka shpallje, pra ai ka një metodë të ndaluar që zakonshëm është e djajve kjo, mësim i djajve. Dhe kushdo që pra shkon tek ndonjë falltar për të shiku, për të citë filxhanin, për të pa gjendjen e tij, çfarë ndodh shpesh njerëzit e dërgojnë dikë tjetër dhe në cilësinë e taksistit ta quaj ose shoferit, hajtë ta provoj edhe unë çfarë po më thot mua. Kanë sikur një kurreshje të dinë edhe pak për vete, edhe sikur dëshirojnë që pak si jo qëllim shumë ta bëjnë një veprim të tillë. Pra njerëzit e tillë vetëm pse kanë dëshirë ta dëgjojnë pa i besuar fare. Namazi i tyre për 40 ditë nuk pranohet, nuk është më rëndësi 40 ditë e 41-ta si do të jetë, është më rëndësi që Allahu po tregon se lidhjen me Zotin ti e ke zbe, edhe pse kjo nuk do të thotë se ti nuk duhet fash për ato 40 ditë. Po pra, këto janë dispozitat e fesë për këtë person. Për këtë person, vetëm që e dëgjojnë. Mos lasin nëse dhe i besojnë. Mos lasin nëse dikush ndërmerr veprime të caktuara për shkak se kjo shenjë e horoskopit në këtë do ta thotë këtë dhe këtë. Llogaritë pra 12 shenjat e horoskopit e gjithë bota njerëzore e ndarë në 12 pjesë. Dhe ti ose do t'jesh demi, ose do t'jesh pritqapi, ose do t'jesh gaforia, ose do t'jesh ky apo aj, edhe i bje se vetëm 12 kategori
mënyra të njerëzve do të jenë në atë muaj ose në atë ditë dhe ti të dish se kur ta bësh martesën e kur mos ta bësh në bazë të këtyre leximeve. Po. Do të flasim edhe tani për shërimin, për trajtimin e këtij problemi, por tani shkuhet në error, shpotemi vetëm për pak çaste vazhdoni të qëndroni edhe më tej me ne. Vazhdojmë tutje shikues të nderuar, po flasim me Hoxhën Muhammed Dërmaku për magjin dhe për rukjen apo egzorcizmin. Do të ndalemi tani tek pjesa e dytë e këtij emisioni ku do të flasim për çështjen e shërimit të magjisë dhe si bëhet. Hoxh, a ka shërim ky problem, magjia? Patjetër, alhamdulillah, Allahu të fuqi plot që mund ta themi si çdo herë me gjas ilaçin e ka kriju para sëmundjes. Por njerëzit janë ata që për shkak të mëkatit e humbin orientimin, bosullën për ta gjetë ilaçin dhe mund të mendojnë ndonjëherë se nuk ka shërim. Mm-hmm. Fatmirësisht, elhamdulillah, prej magjisë ka shërim. Jo vetëm prej atyre magjive që i janë shkaktuar dikujt, mm-hmm. por atë që përmendesh me theks të thuhet Ulla Bujar, kur magjistarët janë në këtë drejtim pa dashjen e tyre, që thash shpeshherë, atyre po t'ja mërë të mendja se kanë mundësi të shëroshin, është bota më gëzushme e tyre, ajo dhe t'ishtë dita më madhe e tyre, por atë që janë të blokuar në mendimet e tyre në këtë drejtim, sa që ndoshta nuk ua mërë mendja se mund të dilet nga ajo gjendje, sepse ata me kalimin e kohës fillojnë të kuptojnë se jo bota josh se që ua kanë përshkuar gjendet e tyre ose djajt e tyre, është ajo që duhet, por është një farfor me dhuna, është friksimi e tjera që ata me dashje do të dëshironi të denin nga kjo, por nuk guxojnë ndoshta nga njerëz të shprehin. Pra edhe magjistari të shërohet nga të bërit magji është e mundshme, ndonëse është punë pak më e rëndë. Po, dhe si bëhet kjo, pra çështja e trajtimit të sëmundjes së magjisë, përmendet rukja, çka është rukja? Rukje është fjalë arabe që i bjen në këtë rast lezim për ta ruajtur, lezim për ta mbrojtur. Domthonë kjo është qëllimi, edhe pse kjo vjen prej fjalës rukje ose rukje, i bjen ngritje. Në këtë rast të ngritet fjala Allahu xhelle xhelaluhu dhe të mbrohet personi nga sëmundjet pra të këtilla ose që si përmendet në ju si egzorcizmi. Në fakt të gjitha fetë, sidomos fetë qiellore po flas që njihen me këtë emër, e kanë metodën e shërimit të magjisë në mënyrat e tyre, por magjia shërohet me shumë metoda, bëhet me atë që është më e fuqishme në këtë rast është fjala e Allahut. Mm-hmm. I dërguari sallallahu alaihi wasallam u patikzuar shumë kur Zoti zbriti dy sure. Dy surët e fundit në radhitje, pra kul e'udhu bi rabbil falaq edhe kul e'udhu bi rabbin nas, nuk dua që t'ju marr kohë këtu, unë t'i lexoj, t'i përkthej, t'i komentoj, por ty dhe shikuesve tuaj ju bëj thirrje, gjeni, besoj që keni Kur'anin të përkthyer, por gjeni edhe mundësi të tjera në internet, vetëm lexoni kuptimet e këtyre dy sureve dhe këtu do të kuptoni se a ka magji apo s'ka magji, a ekziston apo nuk ekziston dhe a ka trajtim. E dërguari sallallahu alaihi wasallam kur zbritën këto dy sure tha tashmë u kry puna. Tashmë erdhi mbrojtja nga Allahu xhalle xhelaluhu dhe na tregoi se si ne të mbrohemi. Pra ndodh me lutje që burojnë nga hadithet e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, nga fjalët e mira e kështu me radh, por fillimisht aja që mund të demonstrohet në praktik, nuk e them këtu në emisione, por shumë e lehtë që një i sëmur nga gjendet që mund të mos duket se është i tillë, pra vetëm thjesht i shihen veprimet se i ka të pamatura dhe të pa arsyeshme nga prizmi i tij, pra të inteligjent që e ka,
atëherë ti mund të konstatosh se ka diçka që është i tillë, por i prekur, por nuk do të thotë se ai deklarohet ose se ai e din se çfarë ka, dhe testimi më i mirë është Kurani. Është pashpak shumë, nuk di si ka mundësi dikush të thotë se nuk mund të bëhet një gjë e tillë me Kur'an, kur të dëgjohet Kur'ani prej të sëmurit, ose të prekurit nga magjistarët, nga gjendet e të ngjashme, është masa më identifikuese i qetë në pas, sikur që është themi, do të thotë uji kur humbet dhe peshqit që është mbesin në zallë ose në rërë. Po, dhe pra kjo ka bazë në Kur'an se magjia trajtohet nëpërmjet leximit të ajeteve kuranore. Po, ka po? nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një rast u informuan nga shokët e tij se ata kishin kaluar në një vend dhe aty kishte qenë një popull çifut, e ata kishin pas një të sëmur të ktill, kanë kërkuar ndihmën e këtyre dhe këta i lezuan surën El Fatiha, elhamdulillah. Dhe bëri Allahu sebep këtë që u lexua që ai të shohë. Dhe ata kërkojnë kompenzim për këtë që i vjen. Në këtë rast a mund të merrë jo, ndonjë kompenzim? Nuk kërkojnë kompenzim. Apo si ndodhi? Atyre ju ofrua një dhuratë, një dele, e cilën e morën, ja treguan pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe ai për t'ia miratuar këtë vepër tha, pse mu nuk ma lat një copë mishi. Po, që nëse e zbërthejmë në kohë të sotme, dikush që bën një punë të tillë, të pranojnë në formë dhurate, apo të vendosë shmim për një punë të tillë? Mund të shpërblej. Tash, të çështja e shmimeve, nëse i referohemi tekste, nuk mund të them se ka tekste që dikush guxo ta vendosë një mas të tillë, as më tepër nëse kësaj i thuhet, ai e po e shet Kur'anin. Por këtë arsye, shërimi përdoret Kur'anin, por nuk është fakti se ai po e shet Kur'anin, se vërtet Kur'ani është çdo shërbim për ti duhet të jetë falas. Mirë po, në këtë rast është shërbimi i kohës, është shërbimi i trajtimit. Që dikush ndon kohë për këtë çështje, me ka një pakicë të dietarëve dhe bashkohorë që thonë se më mirë është të mos merret kurfar ndihmë dhe dhurate, por shumica absolute një gjë të tillë e lejojnë, por edhe nëse i referohemi praktikave bujar, shumë thjesht është njerëzit që merren me këtë fushë, me këtë drejtim, vërtet janë në një situatë të vështirë. Dhe vërtet bëjnë një punë shumë të çmueshme, edhe të rrezikshme. Nëse ata nuk do të kishin përveç shpërblimit të Zotit edhe një motivacion aty për aty shumë të dynjasë e themi, material, atër shtrohet pyetja pse ai ta zëm të shëroj. Pse ai ta trajtoj një të sëmur që nuk e ka asgjë. Ose ta trajtoj për hir të Allahut, po ai e trajton për hir të Allahut, por ai mbetet peng që të mos punoj dikun tjetër. Pra kohën sot atë që të tjerët e quajnë, unë mendoj se çështja e pagesës në shështit bashkohore ka ndryshuar shumë nga shështit e mëhershme. Dhe gjersa sot e konsiderojmë një udhëtim qefi që mund të bëjë një zyrtar deri në Tiranë, e konsiderojnë udhëtim dhe jashtë vendit, madje sepse është shtet tjetër dhe është udhëtim ndërkombëtar, sipas ti nëse shkon deri në Shqipëri, e ka meditje për këtë çështje ose ka dhe meditje të mbrendshme, sepse ti vërtet i kushton kohë kësaj pune. Atëherë, gjithçka në këtë drejtim do të ishte mirë që të shihet prej këtij prizmi. Unë e them kështu. Do të kisha dashur të them se hoxhallarët që bëjnë rukje të mos marrin para, por do t'i kisha thënë vetes që edhe unë si mësues i fesë të mos marr para, se kjo është më me prioritet. Pastaj edhe ai si imam i xhamis të mos marr para, kjo është edhe më me prioritet, dhe këtu ngërthen kjo. Pse kjo çështje bëhet e diskutueshme kur hoxhallarët që bëjnë rukje paguhen, për faktin se jo të gjithë hoxhallarët merren me këtë çështje, për faktin se dikush cakton çmimore, për faktin se dikush ka shumë pacientë dhe nganjëherë na kap edhe smira, ne pse ai po fiton ta shumë ose pse ai po bën këtë ose atë. Përndryshe, kur ne e bëjmë pyetjen pse ministri i fesë paguhet në ato shtete ku ka programi qeveritar dhe çështjen e fesë, pse ai paguhet, pse muftiu paguhet, pse krye muftiu, pse krye imami, pse muezini paguhen,
atëherë më vogla do të ishte e ky adot të paguhet. Problemi tjetër është sepse pse para ato nuk bëjmë pyetje sepse ato tashmë e kanë një farë institucionalizimi dhe është një farë rregulli që funksionon. Gjithsa këtu s'kemi një gjë të tillë. Dhe kjo i bie sikur ajo që flitet edhe për ordinancat private. Sa kushton një operacion, shteti nuk ka dije. Sepse nuk kemi një leg që rregullon mirëfillin një çështje të tillë, që është thënë është diskutuar gjatë kohë. Edhe këtu e kemi këtë. Po të ishte institucionalizuar dhe kjo më mirë do të ishte që ta bënte këtë bashkia islame, atëherë absolutisht nuk ka të keqe që një gjë e tillë të bëhet pastaj edhe me çmimore që të mos i jenë hakmet. Kush ka drejtë sipas fest të bëj rrugë, pra të lexoj Kur'an të smurve. Po në fe nuk ka monopol. Mos e prit që të hoxha të thot hoxhallarët, sepse ai fillon më bë monopolist dhe kështu absolutisht nuk kemi drejtë të them. Kjo është sikur edhe me pyeti kush ka drejtë të bëhet hoxh. A janë vetëm fëmijët e hoxhallarëve apo nipat e hoxhallarëve apo duhet jo. Kushdo që e shef veten se është po, i aftë. Ka kritera, duhet të aftësohet. Kjo është e mbështetshme. Kjo është sikur të më pësësh mua kush të bëj incizimin, montimin e këti emisioni, sikur kush të bëj moratosin, ne themi edhe hoxhallarët kanë të drejta, po, të bëjnë moratimin, vetëm duhet të dinë që të mos bje ndërtesa. Ka drejtë edhe hoxha të jetë politikan, ka drejtë edhe hoxha të jetë mësues, ka drejtë pra edhe inxhinieri të marrë pjesë në aktivitet politik. Gjitha këto, pra, këto janë nëse i ke aftësit, nëse i ke, unë nuk po duhet të them atë licencim, se nuk është dikush që të licencim për këtë po. E qartë, unë e na duhet të dim se tjetër. Kush është personi, cilë janë cilësit e personi, cilësit e personi taj duhet të di mirë se qëfar është kjo botë. Duhet të di mirë, pastaj se të lexoj edhe të kaluarën, se çka mund të lexohet prej lutjeve, pastaj si të mbrohet nga shejtani, pastaj kur unë sulmoj shejtanin tënd, ta zonë, që ai ty po të ngacmon, ose magjistarin që ty po të ngacmon, dhe unë të mbëjnë ndihmën tënde, që të dalësh nga kurthat e magjive, është mirë që të dihet se magjistarin kjo nuk i vje mirë. Ata mund të armisohen me mua tash. Dhe unë nuk ka vend, nuk ka hije që vetë të jem një ndihmues për të tjerë, ndërka që vetë nuk kam aftësi ta mbroj. Pra duhet të jetë një njeri i devotshëm, duhet të jetë maksimalisht i përpikt, nuk mund të jetë një njeri i cili pit duhan, një njeri i cili dëgjon muzikë, sepse pse po i përmendi këto? Jo në kontekstin për t'i vë pikën tash se këto a janë haram apo mekruh, por sepse janë vepra që me to ushtjet shejtani. Ne shumë thjesht i kemi bujar, shumë thjesht. I dërguari sallallahu alaihi wasallam tha mos ha me dorën e majtë sepse ushtjet shejtani. Ti ushqimin që e ke halal, bukën që e ke të gatuar vetë, nëse e ha me dorën e majtë, shejtani forcohet. Nëse ti dëgjon muzikë e nuk dëgjon Kur'an, shejtani forcohet. Nëse ti pit duhan dhe erën e keqe, shejtani don. Nëse ti jeton me aroma të këqija dhe me papastërti edhe trupor, shejtani këtë e don. E pse është abdesi pra? Pse është gusli? Pse dhe e shej islamin ton është gjithçka që e kundërshton vijën e shejtanit. Gjithçka që është e mirë dhe e dashur. Konfliktet pastaj, përlamjet, nervoziteti, shakatet e tepruara, gjitha këto janë që janë shkaktar që ti me shejtanin nuk mund të jesh shumë armik. Po, dhe ko pas kohe ngriten debatet për çështjen dhe për mënyrat e trajtimit të këtyre problemeve, dëgjojmë që persona që shkojnë për të bërë rukje, përballen me dhunë, me rrahje, e kështu me radhë. Sa është vërtet kjo? Kjo mund të jetë vërtet, kjo mund të jetë vërtet për arsye se fillimisht duhet ta dim këtë. Ne ndikimin e shejtanëve ose të gjendëve në trupin e njeriut, mund të zvogljojmë edhe vetë. E kam fjallin edhe pashku të hoxha. Duke i shtuar veprat e mira që përmenda, po ka momente kur duhet të ndihma e tretit. Dhe kjo nuk është keq, absolutisht që të kërkohet kjo ndihmë. Nuk është mëkat. Ka nga njerëzit që bëjnë rukje se kanë mësu metoda në praktik
cilat mund të jetë më e përshpejtuar për të larguar djallin në këtë rast gjindin i cili ka sulmuar këtë person. Dhe kjo është praktikuar edhe në kohë të hershme. Pra edhe nga dietar të famshëm kanë përdorur friksimin e gjindëve me mjetet të dhunës, gjë që është shumë efikase. Por a ka mundësi që kjo të jetë nga njëherë e tepruar? Po. A ka mundësi që personi i cili ka kuptuar se goditja ndonjëherë mund të jetë efikase dhe ai të mos di ku më godit? Po. A mund të ketë mavjosje të pacientit? Po. Të gjitha këto janë po. Dhe këtu kemi atë problematikën se disa njerëz mund të mos jenë shumë kompetent për të bërë këtë masën e dhunshme. Pastaj ne duhet të kemi parasysh se kur shërojmë një sëmundje nuk guxojmë të sjellim sëmundje të reja. Kur bëjmë një rrugje, nuk është në regullë që ne të prishim një raport familjar. Kur ne dëshirojmë për shembull ta rregullojmë një dhimbje, një sëmundje që ka ky pacient, të mos i shkaktojmë sëmundje të tjera, por mbi të gjitha të mos e humbim aspektin shpirtëror. Çfarë bëjnë magjistarët? Ata kërkojnë që të varen hajmali për shembull, dhe ky thotë unë jam mirë për ditët që isha po, se ti bëre shirk tash. Shejtani është më i kënaqur që ti të mos e njohësh Zotin ose të njohësh rival për Zotin, në këtë rast mund të jetë hajmalia, edhe ai do të heqë në dorë nga pengesa për martesën. Sa i ka bërë tash një arritje shumë kulmore. Këtë e shfrytëzojnë shumë dhe dikush mendon se u bë mirë. U bë mirë. Kjo është sikur një fëmijë kur ti e mashtron, ai ka 500 euro kartë monedhë në dorë, dhe vjen blen çamça këza në shitore, ti ja kthen edhe 2 euro timat metal, ai të ndihet i sigurt se ka edhe para në xhep edhe artikulli është i moshë ka bler. Po ti ke mashtruar. Ti ke dhënë të vogla, i ke marrë të madhën. Kjo si soi pra veprojnë edhe të tillët. Po, dhe a ka kish përdorime të fes në këto situata nga individ të caktuar? Po, qysh jo? Shumë. Pra e bëjnë në emër të fesë, në emër të fetarisë. Në emër të fesë dhe fetarisë, në emër pastaj të devotshmërisë dhe të tjera që pa i plotësuar Kur'an pranë vetës, pa i plotësuar këto kritere, pa i plotësuar këto kritere, pa ditë të bëjnë veprime të tilla, nganjëherë për të ardhur të shërimit vetë bën magjistar ata. Në emër të asaj fillojnë të bashkëpunojnë me gjend, fillojnë të tentojnë të kuptojnë të mshëftën e tjetrit e tjetrit dhe t'i besojnë fjalëve të tyre, në bazë të asaj pastaj të marrin përvojat e veta. Pra këto janë vetë mënyra të djallëzuara që është shumë rrezik që personi i cili futet në botën e shërimit të përfundojë magjistar. Po dhe a ka raste hoqë kur personi në fakt nuk ka probleme me magjin, por duhet të orientohet tek psikiatri? Pa tjetër. Ka shumë raste, madje. Jo ka raste, por ka shumë raste të tilla. Mm-hmm. Dhe mendoj se këtu po të ishte e mundshme të jetë një koordinim shumë më i mirë i të dyja palëve ta quaj, mm-hmm. psikologëve dhe psikiatrëve në një anë, edhe i hoxhës në anën tjetër, do të ishte shumë më mirë. Fatkeqësia është që psikologët, përveç nëse është vetë fetar, nëse ka lexuar nga kjo botë, por ndryshe si studiu, si shkencë, këtë botë nuk e njohin. Dhe mendoj se çdo pacient që shkon te ata me metodat e tyre, me fjalët e tyre duhet ta për shkakun thot pacienti kam depresion. Dhe ai dëshiron që ta trajtoj për depresion. Dështon në tentativat e tij ta bind, atëherë çon tek psikiatri i cili do të përdorë edhe barna. Barnat janë thjesht për ta qetësuar, për ta ulur, për ta mbajtur në gjumë, çuçi themi. A realisht ai ndoshta ka nevojë që të heket e keqja nga ai përmjet leximit të Kuranit. Dhe ai nuk ka as depresion as gjëra të tilla. Në rastet më të mira, më ideal është kur disa mjek të mirëfillt nga neuropsikiatrët, psikiatrët, pastaj edhe psikologët që janë të informuar nga kjo, din nganjëherë që pacientët e tyre ti dërgojnë tek hoxhallarët e edhe e kundërta. Ka prej hoxhallarëve që e kanë kuptuar, i ka përdor metodat për të trajtuar nëse ka reagim ose nuk ka reagim, se ky njeri ka djallëzi në trupin e tij të futur nga jashtë apo jo. Nëse e ka kuptuar që nuk ka, por kthi i ka ngelur diçka nga mendimi negativ, atëherë duhet ta trajtoj ndoshta psikologu.
dhe është shumë e mirë kur kemi edhe kësa hoxhëllar që e bëjnë këtë, por fatkesia është ndoshta pak janë nga të dyja palët. Shumica e pretendojnë që kjo është rast për mua dhe unë duhet ta përfundoj. Do doja edhe dy çështje shumë shkurt në fund të emisionit. Ndodh që dëgjojmë për rastje se njerëzit akuzojnë njëri tjetrin për sihërbërës. Sa është e rrezikshme kjo të akuzohet dikush? Kjo është edhe një defekt nga vetë këta hoxhallarët që bëjnë rukje, që nuk janë shumë të kujdesshëm në këtë drejtim. Një gjë duhet ta dim se magjistari ka aftësi që të sëmurit ti parafytyroj një njeri të caktuar, kur ai, për shembull, gjindi që e ka në trupin e tij brenda, kur i lexohet Kur'an, aty sikur i del dikush nga antarët e familjes. Pra, ai gjindi nuk ka mundësi që ne ta shohim, por këtij i parafytyrohet një figurë nga njerëzit e afërm dhe thot sa herë po lexohet Kur'an, unë po e shoh këtë njeri. Nga njëherë, ka prej hoxhëllarëve që na ka ndodhë të dëgjojmë raste të tilla, bindet me shumë lehtësi dhe fut fesat këtu në këtë familje, po kjo pra duhet që nga magjistaria. Zakonshëm ajo mund të jetë një grua afërm shumë në familje, që këtë shejtanët, sigurat që e përmenda, marrin të madhen, japin të vogën. Pra, kur ata arrin me fut edhe vllavrasjen, në mesin e njerëzve në emër të luftimit të kësaj, atëherë është kulmi se pikrisht fillon edhe nga familje, pra nga njerëzit më të dashur. Pra fillon, është e vërtetë, por kush duhet ta identifikoj? Kjo është çështja. Kjo është sikur çështja e krimit. Unë ndoshta edhe e di sakt se kush është ai që më vrau antarin e familjes. Por nuk është e drejtë e imja që unë dal të hakmerrem ndaj tij. Është e drejtë e shtetit që ai ta bëj dënimin për mua. Në këtë rast, edhe tek magjistarët, ka plot njerëz që thonë di me sigurt që filani është magjistar, edhe ju keni thënë në fe, pra ka mendime se magjistari mbytet. Po, e vërtet është, ka mendim të theksuar, të fuqishëm që magjistari mbytet. E kam fjalën dënohet me vdekje. Por jo nga individi, jo ti ta marrësh, që shtemi, ligjin në dorë. Në vendet tona, në shtetet laike, kjo çështje është shumë problematike, sepse magjia nuk është dukuri negative, magjia nuk është vepër e ndaluar, nuk konsiderohet, pra nuk e kap kodi penal fare atë. Dhe këtu kemi ndoshta telashën që mund të mos dinë njerëz se çfarë të veprohet. Por në vendet islame, edhe ato vende ku nuk gjykohet me sheriat, këtë gjë e dinë dhe e kuptojnë se magjistari duhet të dënohet, të paktën të mbahet në burg. Po, të mos leti njëtë. Në fund fare, hoqë, si mund të mbrohemi nga sihri dhe nga njerëzit dashakeq? Nga sihri dhe nga njerëzit dashakeq është të mbrohemi me metodat më të shumta dhe më të përdiqme, jo diçka ekskluzive. Pra thjesht, nëse ne e falim namazin me regull, nëse ne shumicën e kohës mundohemi të jemi me abdes, nëse ne kur falim namazin, lexojmë mbrapa ajetul kursin, lexojmë pastaj themi 33 herë subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, pastaj gjashëm veprojmë edhe në mëngjes dhe lutjet e mbrëmjes. Këto janë mburoj shumë e fuqishme që ne të mos goditemi prej magjisë. Të cilat mund të shërojmë pastaj edhe të shërohet magjia edhe nëse veç ka ndodha, jo, me parë. Thjesht, sa më afër Zotit, shejtani është jo vetëm më larg teje, por është më i dominuar nga ti. Pa ti e mbi te. Sa më larg ti prej Zotit, shejtani afrohet se ti je ajo shtaza e cila je e fuqishme, ta quajmë, vetëm në kope, vetëm me të tjerë. Nëse arrin ujku në atë që njihet gjarje me tre demat, ti ndaj tre demat në vete, pra ta largoj njeri nga Zotin këtë rast, ai pastaj vepron let. Pra e ka shumë vështirë që njeri i cili mban lidhjen me Zotin ta sulmoj. Ndërka që ka shumë të letë të kundërtin. Faleminderit shumë, hoqë, ishit me ne sot. Faleminderit qofshi. Shkues nderuar, kjo ishte tema sotme, tek këndi i diskutimit. Faleminderit që na ndoqët, mirëpafshim.